Thash që Zoti tha që nuk tronë. Thash po me mparo qa pate me bon, vëllohi tha pa i vrosi kisha lëshuar. E të vëni, të një tha letë kodhet dy eja. Bodhë fort që më konë pa mërzit. Thash s'pas kanë pas as në shëq. Kur u morë aksionin mas 6 muajve, 7 një aksion i parë të një në Kosovë, që atëherë pak jem forcu. Thash ku ka merë dikush. Më takoj edhe një nderi madhë që gjatë luftës barta edhe armën e tij, të cilën me kujdes ja kam kthye atyne që u ka taku. Zahiri, Akifi, Edmondi janë projektues të idesë lirisë. Edhe ndër të tjera, kur e kam pyet thash, kanë kishte veçu Duan. Tha, mendoj pak tha, Ramushta është një djalë tha, Zahiri tha i Prishtinës, se në Prishtinë tha takohet me ta, apo shumë trim tha. Është ma trimi tha që kom pa tha, ai tha midis Prishtinë tha e qet pushkën e vet tha në gojë tha kur ulet tha e man hapun. Edhe tjerë tha i kanë, apo e qet tha për Lëdine. Para se ushtria çlirimtare e Kosovës të dilte hapur para botës, para se uniforma e saj të bëhej simbol i rezistencës së një populli të tërë, kishte burra që vepronin në heshtje. Ata nuk e dinin nëse ndonjë ditë do ta shihnin dritën e lirisë, kalonin kufi të ruajtur, bartnin armatim, krijonin lidhje të fshehta dhe ndërtonin themelet e një ushtrie që ende nuk ishte dalë në dritë. Njëri prej tyre ishte Zahir Pajaziti. Një organizator i jashtëzakonshëm, një veprimtar i guximshëm, një nga komandantët më të hershëm të celulave të para të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe një prej figurave kyçe në organizimin e rezistencës së armatosur shqiptare. Si u bë një djalë nga një fshat i Llapit, njëri prej organizatorëve të parë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, si arriti të ndërtonte një rrjet të fshehtë përballë një aparati të tërë shtetëror, dhe përse rënja e tij, në vend se ta dobësonte rezistencën, frymëzoi qindra të rinj që t'i bashkoheshin radhave të saj. Kjo është historia e Zahir Pajazitit, njeriut që veproi në heshtje, por jehona e veprës së tij u bë më e fortë se çdo zë. Para se të vazhdojmë, pëlqeni videon dhe abonohuni në kanalin Histori Epike. Mbështetja juaj na ndihmon të sjellim histori të dokumentuara për njerëzit që lanë gjurmë të pashlyeshme në fatin e kombit shqiptar. Zahir Pajaziti u lind me 1 nëntor të vitit 1962 në fshatin Turiqic të Llapit, në territorin e komunës së Podujevës. Babai i tij Qerimi dhe nëna Fatimja rritën me shumë mundime 5 djemë dhe 2 vajza të tyre. Jeta e familjes Pajaziti nuk ishte e lehtë, por prindërit u përpoqën që fëmijëve t'u siguronin edukim dhe shkollim. Në atë familje, Zahiri mësoi që herët se asgjë nuk fitohej pa përpjekje, durim dhe sakrificë. Shkollën fillore e kreu në vendlindje. Në vitin shkollor 76-77 u regjistrua në shkollën e mesme të policisë në Vushtri. Ishte nxënës i zgjuar, i vëmendshëm dhe i aftë, por gjatë vitit të dytë u përjashtuan nga shkolla me arsyetimin se nuk kishte respektuar disiplinën e saj. Megjithatë, Zahiri nuk e ndërpreu shkollimin. Vitin e dytë e përfundoi në Orlan, ndërsa 2 vitet e fundit i kreu në qendrën shkollore 8 nëntori në Podujev. Qysh në rini tek ai ishte formuar një ndjenje fort kombëtare dhe një kundërshtim i hapur ndaj padrejtësive që ushtronte sistemi jugosllav mbi shqiptarët. Në verën e vitit 1980, Zahiri ndërmori një hap jashtëzakonisht rrezikshëm. Së bashku me Raif Sfishtan dhe Nexhmi Dabinovcin, kaloi ilegalisht kufirin përmes lumit Buna dhe hyri në Shqipëri. Atje qëndroi 18 ditë. Për një të ri shqiptar nga Kosova e asaj kohe, kalimi ilegal në Shqipëri konsiderohej shkelje e rëndë nga autoritetet jugoslave. Pas kthimit, Zahiri u ndalua, u morë në pyetje dhe u keq trajtuan nga inspektorët e sigurimit jugoslav.
Por presioni nuk e friksoi, përkundrazi, vetëm se ja forcoi bindjen se sistemi të cilit i kundërvihej ishte i ndërtuar mbi frikën dhe shtypjen. Në vitin akademik 1981-1982, ai u regjistrua në degën e gjuhës angleze në Fakultetin e Filologjisë të Universitetit të Prishtinës. Ishte pikërisht koha kur në Kosovë shpërthyen demonstratat e studentëve dhe të rinisë shqiptare. Në mars dhe prill të vitit 1981, mira njerëz dolën në rrugë duke kërkuar më shumë të drejta, barazi dhe ngritjen e statusit politik të Kosovës. Zahir Pajaziti mori pjesë aktivisht në këto demonstrata. Ai nuk ishte më vetëm një iri i revoltuar. Dal nga dal po shndrohej në një veprimtar që e shihte çështjen kombëtare jo vetëm si një ndjenjë, por si një detyrë konkrete. Pako më vonë, Zahiri u thirr për shërbim në armatën popullore jugoslave. Gjatë shërbimit ai pati mundësi të njihte nga afër mënyrën se si funksiononte një ushtri, disiplinën, strukturën komanduese dhe sistemin e saj të organizimit. Por njëkohësisht ai ishte dëshmitar i klimës së rëndë që mbretëronte ndaj ushtarëve shqiptar. Shumë prej tyre përballeshin me presion, diskriminim dhe dhunë, ndërsa raste të caktuara përfundonin edhe në rrethana të dyshimta. Zahiri e kuptoi se përballë një aparati të organizuar shtetëror nuk mjaftonte vetëm zemërimi, duheshin përgatitje, disiplinë, fshehtësi dhe organizim. Deri në atë kohë Zahiri ishte një veprimtar mes shumë të tjerëve, por ajo që do ta dallonte nuk ishte vetëm guximi për të kundërshtuar. Ishte vendimi për ta kthyer bindjen në organizim dhe rezistencën në një projekt të mirëfillt çlirimtar. Pas kthimit nga shërbimi ushtarak, Zahiri u angazhua gjithnjë e më shumë në veprimtarinë ilegale. Shkruante parulla me përmbajtje kombëtare, shpërndante thirrje dhe kërkonte njerëz të besueshëm. Ai mori pjesë pothuajse në të gjitha demonstratat e viteve 1988-1990, kur autonomia e Kosovës po shkatërrohej dhe represioni shtetëror ndaj shqiptarëve po bëhej gjithnjë e më i hapur. Rreth vetës mblodhi bashkëmendimtar si Hakif Zeinullahu, Isak Shabani, Bahredin Berisha dhe shumë të tjerë. Zahiri nuk kërkonte njerëz që flisnin shumë, kërkonte njerëz të vendosur, të aftë për të ruajtur sekrete dhe për të vepruar pa u zbuluar. Në veprimtarinë ilegale, një fjalë e thënë pa kujdes mund të shkatëronte punën e shumë viteve. Prandaj ai vepronte me konspiracion të thellë, kontrollonte lëvizjet përreth tij dhe përpiqej të mos linte gjurmë. Në fillim të viteve 90, pjesa më e madhe e politikës shqiptare në Kosovë mbështeste rezistencën paqësore. Zahiri nuk besonte se vetëm kjo rrugë do të mjaftonte për të ndalur regjimin serb. Për të, organizimi politik mund të shërbente si mbulesë, por në prapavi duhej të përgatitej një forcë e aftë për rezistencë aktive. Në nëntor të vitit 91, Zahiri ishte në mesin e rreth 150 rinjëve nga Kosova që shkuan në Shqipëri për stërvitje ushtarake. Ky ishte një moment vendimtar në jetën e tij. Grupet shqiptare të asaj kohe ende nuk përbënin një ushtri të centralizuar. Ato ishin qeliza të ndara, të shpërndara në rajone të ndryshme që kishin nevojë për lidhje, furnizim dhe drejtim. Pikërisht këtu filloi të bëhej gjithnjë e më i rëndësishëm roli i Zahir Pajazitit. Ai nisi të ndërtonte një rrjet në Llap dhe të lidhej me veprimtar në pjesë të tjera të Kosovës. Në shumë raste kalonte ilegalisht kufirin ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë për të siguruar armatim dhe municion për grupet e para të rezistencës. Çdo kalim kufiri përbënte një sfidë të jashtëzakonshme, terreni vështirë, patrullat e armatosura, informatorët dhe rreziku i arrestimit e shoqëronin çdo hap. Në maj të vitit 1994, Zahiri u arrestua në Krum nga policia shqiptare dhe ju konfiskua një sasi municioni. Pas rreth një muaji qëndrimi në burg, me ndërhyrjen e bashkëveprimtarëve të tij, ai u lirua, por as ky arrestim nuk e ndali. Aktivitetet tashmë e kishin futur në listën e njerëzve të rrezikshëm. Shërbimet e sigurisë ndiqnin,
kufit kontrolloheshin dhe rrjeti I informatorëve zgjerohej. Pyetja nuk ishte më nëse Zahiri do të zbulohej. Pyetja ishte se sa shumë do të arrinte të ndërtonte përpara se rrethi të mbyllej rreth tij. Nga viti 94 deri në fillim të vitit 97, aktiviteti I Zahir Pajazitit u zgjerua vazhdimisht. Së bashku me bashkëluftëtarët e tij, punoi për furnizim dhe konsolidimin e grupeve të para të armatosura. Mbante lidhje me veprimtar të njohur si Recep Selimi, Muj Krasniqi, Rustem Mustafa, Ilir Konushevci, Lahi Ibrahimaj, Gjeladin Gashi, Qerim Kelmendi, Adrian Krasniqi dhe shumë të tjerë. Në Drenic ndërkohë vepronte Adem Jashari me bashkëluftëtarët e tij. Lidhjet ndërmjet grupeve krijoheshin më shumë kujdes, përmes takimeve të fshehta dhe besimit personal. Nuk ishte zyra, dokumente zyrtare apo komunikim të hapur. Gjithçka varej nga besnikëria e njerëzve dhe nga aftësia për ta ruajtur konfidencialitetin. Zahiri nuk mori në duar një ushtri të gatshme. Ai ndihmoi në ndërtimin e saj. Ai punoi për shtrirjen e rrjetit në Lap, në Prishtinë dhe në rajone të tjera, duke krijuar lidhje mes grupeve që më vonë do të bëheshin pjesë e strukturës së UÇK-s. Gjatë kësaj periudhe grupet ilegale ndërmorën edhe aksione kundër pjesëtarëve të aparatit policor serb dhe bashkëpunëtorëve të tij, të cilët ushtronin dhunë mbi popullsinë shqiptare. Këto veprime dëshmonin se në Kosovë po lindte një formë e re rezistence. Zahiri ishte tepër I kujdesshëm, ndryshonte rrugët e lëvizjes, kontrollonte ambientin përreth dhe rrallë qëndronte gjatë në një vend. Ai e dinte se çdo gabim mund të çonte jo vetëm në kapjen e tij, por në goditjen e një rrjeti të tërë njerëzish. Më 20 janar të vitit 1997, Zahiri u kthye për herë të fundit nga Shqipëria në Kosovë. E dinte se shërbimet serbe mund të kishin informacione për lëvizjet, kontaktet dhe veprimtarinë e tij. Megjithatë, ai nuk u tërhoq. Pranë tij ndodheshin dy bashkëluftëtarët e tij të besuar, Akif Zeinullahu dhe Edmond Hoxha. Vetëm 11 ditë më vonë, rruga e tyre do të përfundonte në Pestov. Por ajo ditë nuk do të shënonte vetëm rënien e 3 burrave. Do të bëhej çasti kur një lëvizje ende e fshet fitoi 3 emra që nuk mund të fshiheshin më nga historia. Më 31 janar të 97-s, Zahiri, Hakifi dhe Edmondi po udhëtonin me një veturë të tipit Lada në relacionin Prishtinë-Vushtri. Forcat policore serbe kishin identifikuar lëvizjen e tyre. Automjete të shumta policore ishin vënë në veprim, ndërsa vendkalimet në atë zonë ishin përforcuar. Në hyrje të fshatit Pestov, vetura e tyre u sulmua në një pritje të organizuar. Zahiri, Hakifi dhe Edmondi u kundërpërgjigjen, por përballë forcave të shumta nuk arritën ta çanin rrethimin. Atë ditë të 3 ranë në krye të veprimtarisë së tyre. Pushteti serb mund ta ketë konsideruar këtë operacion si eliminimin e një grupi të rrezikshëm për ta, por në të vërtetë, efekti ishte krejtësisht I kundërt. Emri I Zahir Pajazitit, që deri atëherë njihej kryesisht në qarqet ilegale, u bë simbol publik I rezistencës së organizuar shqiptare. Shtabi I përgjithshëm I ushtrisë çlirimtare të Kosovës bëri të ditur se në krye të detyrës kishte rënë njëri prej luftëtarëve të saj më të përkushtuar. Për shumë shqiptar, ky ishte një sinjal I qartë se UÇK-ja nuk ishte një emër pa njerëz dhe asnjë trillim I propagandës serbe. Ajo kishte organizim, kishte veprimtar dhe tani kishte edhe dëshmor të njohur me emër e mbiemër. Rënja e Zahir Pajazitit, Akif Zeinullahut dhe Edmond Hoxhës ndikoi fuqishëm në mobilizimin e rinisë shqiptare. Në vend se ta shuante rezistencën, ajo e bëri edhe më të dukshme. Qindra të rinj filluan ta shihnin UÇK-n si një forcë reale, së cilës mund t'i bashkoheshin për të ndryshuar fatin e Kosovës. Zahiri nuk e përjetoi daljen publike të UÇK-s.
nuk e pa zgjerimin e saj, ndërhyrjen ndërkombëtare dhe as çlirimin e vendit, por shumë prej atyre që e vazhduan rrugën u mbështeten mbi lidhjet, përvojën dhe themelet që ai kishte ndihmuar të ndërtoheshin. Gjatë luftës, emrin e tij e mbajti Brigada 153 e zonës operative të Llapit. Më vonë figura e tij u përjetësua me shtatore, memoriale, rrugë, sheshe, shkolla dhe institucione të shumta në mbarë Kosovën. Megjithatë, trashëgëmia e Zahir Pajazitit nuk qëndron vetëm tek monumentet dhe ceremonitë. Rëndësia e tij qëndron te fakti se veproi në një kohë kur nuk kishte ushtri të madhe, nuk kishte mbështetje të hapur ndërkombëtare dhe kur shumë njerëz ende dyshonin se rezistenca e armatosur mund të organizohej. Ai veproi përpara se historia të merrte kthesën e saj të madhe. Nga Turiqica e Orlanit në Prishtinë, nga demonstratat studentore te stërvitjet në Shqipëri, nga kalimet e fshehta të kufirit tek organizimi i grupeve të para të UÇK-s. Jeta e tij ishte një rrugtim i pandalshëm drejt një qëllimi të vetëm, lirisë së Kosovës. Një hero nuk lind në ditën kur ngrihet shtatorja e tij. Ai lind shumë më herët, në qastin kur zgjedh të veproj, edhe pse askush nuk mund t'i premtoj se do ta shoh fitoren. Zahiri nuk e pa Kosovën e lirë, por Kosova e lirë e pa atë dhe njohu si njërin prej njerëzve që i hapi rrugën. A mendoni se roli i Zahir Pajazitit në organizimin dhe konsolidimin e grupeve të para të UÇK-s njihet sa duhet nga brezat e rinj? Shkruani mendimin tuaj në komente dhe ndajeni këtë video, që historia e tij të arrijë tek sa më shumë shqiptar. Ne jemi Histori Epike, aty ku e kaluara rilind. Deri në videon tjetër, qëndroni krenar dhe të vetëdijshëm për gjakun që rrjedh në tamarrët tanë.